Dhurata Koka është një nën nga Durrësi që sot po kalon ditët e saj më të vështira, pasi në gusht të vitit 2018 është diagnostikuar me tumor në kokë. Unë kam qysh në gusht që unë jam në smurë dhe jam diagnostifikuar në fakt me tumor në kokë. Plus tumorit dhe nuk e din se çfarë po kam prapë, sepse çdo lloj mjekimi që unë fus në trup, absolutisht nuk më bëjnë mirë. Dhe komplet ilaçet që unë blej, komplet hidhen në kosht të plerave. Dhurata jeton së bashku me bashkëshortin dhe vajzën 15 vjeçare, të cilët prej më shumë se 6 muajsh po përballen me këtë sëmundje të vështirë që ka kushtëzuar përditshmërinë e tyre. Problemi jonë qëndron ato që nusja u bë që ngusht, me kriza, me e sëmurë me fjalë, e kemi qënë Durrës, nga Durrës në përcidhën Tiranë, to Durrësit në disponum me nanimu, se e doktor është e Endri, po kjo urgjenca nuk funksionu ashtu si për të funksionu. Dhurata dhe shpëtimi janë invalid të kategorisë së dytë. Ata janë të strehuar tek banesat sociale dhe këto fakte e vështirësojnë më shumë gjendjen në të cilën ndodhen, pasi trajtimi për sëmundjen është tepër i kushtueshëm. Duhet të shihim ndihmë se unë jam invalid grupi dytë, edhe kjo invalid e grupi dytë kërkojnë ndihmë. Janë të kushtueshme kurrë? Po, janë të kushtueshme. Pardje i kanë blerë një ilaç, shkonte 52.000 lekë, sa e kanë provu çare kokrës se po bëjnë prova. Kështu u shkova me këty, nuk me këtyn. Pinë edhe një, dy kokra liri i kanë ditë, edhe kjo ilaç është kushtushëm. Me lotë në syja jo të rëgonë se janë drejtuar edhe kryeministrit të vendit, Edi Rama, për të gjetur një zgjidhje, por i është mohuar mundësia një takimi me të, ndonë se kërkesa i është bërë nga drita e syve, vajza e saj 15 vjeçare. Jam munduar të kërkoj në dim. I kemi shkruajt disa herë dhe kryeministrit, ku dhe unë sot, I bëj thirrje kryeministrit, pse nuk i jep përgjigje një vajzë, sepse edhe vajza jonë e vogël 15 vjeçë, sepse kemi edhe një vajzë të vogël 15 vjeçë, dhe ajo ju ka drejtuar disa herë kryeministrit dhe ku i ka kërku takim urgjent. Kryeministri Edi Rama nuk e ka pritur. Bashkëshorti Shpëtimi, në gjendje të dëshpëruar, pohon se me të ardhurat e tyre mujore nuk arrin të përballojnë jetesën, ndërkohë që duhet të mendojnë edhe për trajtimin mjekësor të dhuratës. Diagnostikimi i sakt dhe më pas ndërhyrja kirurgjikale do të ishin rruga e shpëtimit për këtë nën, që ndjehet e vetme dhe braktisur në këtë moment të vështirë të jetës së saj. Ne si jemi gjenë, mas spagujmë as shtëpias korrent 50.000 lekë na erdhi korrenti, nuk e di, s'kemi boas vitrijes jo. Shpinë, shkojmë aty ke bashkia, gja, thoshin që gardi grand me jaurt, neve, me i pjatë që jemi cënur, nuk në jam i në shu, zilje. Dhurata kërkon ndim, nga kushdo që ka mundësi t'i letësoj dhembjen dhe t'i kthej besimin që nesër mja për të do t'jetë më e mirë. Unë dhe kërkojshën, të kërkoj ndim, dhe këte ja kërkoj me donë zemër, qoftë edhe në dikujtë, që të pak të më ndihmonin dhe unë të diagnostifikosha dhe me diagnozën e dytë plus tumorit që unë kam, por dhe me diagnozën e dytë të diagnostifikosha të pak të në sakt, të pak të gjeja një mjekim të sakt, që të pak të dije që do pikë të i lartë, sepse po e pi për këtë smundje. Dhe jo të sërëllate, më ngrem nga Durrësi, shkojnë Tiranë, ati në Tiranë, sa më shikojnë, kjo qojnë shpi, nuk dim qëfar t'i bëjmë, ka problemet tjera, nuk e dim, duhen para, duhet këtu, apo duhet këshu. Vinë Durrës, mu më zenë krizat, më zenë krizat lëhatashme. Kam shku, kam nejë 3 ditë kë urgjenca, të urgjenca këtu në Durrës, asë nuk më ka pa, asë kush me sy. Një bashkëshorte, një nën që vuan pasi nuk mund të mjekohet për shkak të gjendjes ekonomike. Humanizmi është e vetmja dhuratë me vlerë për të, një jetë që duhet shpëtuar, duke mos pritur të nesërmen, pasi mund të jetë tepër vonë.